Të panjë është një prej lagjeve më të vjetra të kryet qytetit. Ajo konsiderohet si një lagje me popullsi të madhe dhe me një sipërfaqe të madhe po ashtu. Por rrugët e ngushta janë ato që e vështirësojnë qarkullimin. Sipas mentor Drejshajt, vendi ishte në gjendje shumë të mirë në kohën kur ekzistonin vetëm shtëpitë e vogla, pasi sipas tij, banesat janë bërë problem. Sa kamion e kanë këtu të punojë, vetë që e kanë dëgjuar. Po. 24. Për këtë lagje nuk është më ok. Sa më nënë që është ok për këtë lagje? Mas pare kanalizim s'ka këtu për gjithë këtu banese. Sa herë që ta shë mirë, për ndryshe këtë mërë, këtë asë të mëhem për e bëllonë. E ta shë para me në këtë shuat kje banese, këtë shuat kje banese. Që s'kje S'ke me pas asë mbetërinat këmi qitë. Sa ka problem. A kanë qenë, a kanë fillu mbetërinat me u bo problem vetëm kur kanë fillu ndërtimet, apo pe i ko më parë? Jo, mbetërinat kanë qenë prej që ndërtu që ke banes, për shembol, se ta shë që të i kanë lënë konto, ta shë vinë për gjithë kashë, ta vedin, e kanë bo si stacion të. Ta shë për shembol, po vinë pe kësaj. Sa ke problem. Okej. Të më thamë, beturinat edhe parkingjet janë probleme që përbalni mas shumë të... Pa probleme infrastruktura, për shemë. Pa. Ta shpër shkullëson të kjerë 24, sa familjare e në këtë, për shemë, ku ke me lanë të kjerën? Mas pare, kur dhe me fmi, me dalë që të s'ki ku me hecë. S'ki ku me hecë. Sa të jo probleme. Po, që shukon të panja ma harë, ta kujton pak? Po, të panja kon këtë shpija, shpija dva gleshkinjena. Pa. Të më thamë, kjerë lagja me vjetra Prishtin gote. Ta është për shemëli ka hupë maja jeshia e lojës të pëhone. Ta është mazë të ty. Pse i ka hupë jeshia? Për shemëli të vijen kënë këtë shpia të vjëgë, letë vjetra, bedhe në e ka posat të... Lezetin e vetë, a? Lezetin e vetë. Ta është për shemëli zinë që nësë zëtë katë banesë. Banesë në tonë, banesë këtë tonë, mosë. Nuk tas një shpi këtë që e bëdin që i ka meta e tradita e të pëhone. E që që keni kalu kohën këto? Që keni bo? Unë për vetë jam dolli ashtë në 32 vjetë. Po në mojnë menë si smi që të, në e në knoqë këte. Dhe shumë lushëm klikera, futbol, keqë të seme, ta është për shemë të seme si ki. Ta është mo, që asë smi nuk shenë më holë mo. Nuk shenë fmi. E që atë e problemi. E këtë të hupen për shemë ku shpia të prishin, e bedin, se për shemë buon banesat, për këtë ashtë vinë banor të rikëtë, nuk e në gjekë kërkonin mo. Banor që jenë këtë mo, po ikim për këtë. E Sali Koliqe kujton më së miri kohën kur si kalonin pragu në shtëpis, buloheshin nga balta. Komo është në zonës në zanot, 6-7. Sinë të pone, sinë kretë të rrëhtu, ka qanë jetë e mirë, në më ka qanë. Mas pori, kur s'ka poshë më dalëve që tenë këtu i më të në dhëqë. Pa gjati, shqiu në reqo, si dashë që ashtu po. Rëgulluatë, qërë dashë, pa qërë, dhe të se dhoja e konë në lëmë, që të shumë dhe të usaj, që ta po më i galonë, më të bashkë kështë të këqyrë, si më të kënua që në reqo. Ta dhe rrugë, vinë të zhenua se ke maru këli, ba në ato dhe se zakon është po për dhjonë. E ko tradit, me zonë ullën, e zë ullën e vetë, e që shpinë ullë, të një që të Edhe për më mësu vjetje zeu. Edhe një për është qështu. Kur shkojsh këtë botën, që ti pash ullë që në mështë, shqipëfoli. Shqiptorën e ta. Vetë me të në gjimi që. Vjen shkullë, vjen një për të kukulli kjerën, dhe probleme për ishi pëse ma lakë të kukulli. Krazime për pora është shumë mirë. Shumë ma mirë për mirë. E që përdojku? Qfarë? Jeshin ka unë të në të dhecak të bërë. Po, edhe pse ka pos ndryshime në dërvite, akoma ka ndërtime, zhvillime, punimet vazhdojnë? Po, ta. Pa kryu të këtë të punë, pa kryu të këtë të punë që dhët, nuk mund më nërë puna, po kada kada. Po, që shë kene kalu kohën ashta në për këto rrugë dhe të panës, në për rrugë të tjetë? Sa kemi me kamarësia me i pejre, pej për logu, me këtë të tjetë. Nuk përham që jemi ku dhëmë në konë, po ku jemi konë, shumë mirë jemi. Shumë mirë jemi konë.
ne avim ja kriza këtë. Krizin e kemi në krye. Popli jo njët vetë si ka pas punë, kur, peqe, tuka me gjënë, që ku që i kosën. E kemi, mas po e kemi lirin, e kemi të nësajnë. E pëse bëndlëgjëre vidhën, shpirën të në bëjmë probleme, ku shfaj së në koneve në vetë. Ndryshe, lagja e Topanës pritet që pas disa viteve të ketë ndryshime drastike. Jemi kthyer në studio dhe tani është koha për...